Pse po shkoni në kafe, tu e pas kafe në shtëpi? Që kjo është kafja, o bo bo, hajde ta montoj. Pas por ja vendosim këtë sendën e ujit, ja kështu. Pastaj kemi këtë farsenin këtu ku derdhet kafja ose uji ku pik, po ku vendoset, dhe me thonë, filxhani. Dhe me thonë, njëna shqipe është kësi për kapsul, i në to e po, për kapsul e shtin këtu kapsulën, e mbyll edhe e shtin aty. Tjetra pastaj është me pluhur, tamon kafe, shikoni se qysh e ka këta, e qet këtu kafe, lugën që vjen këtu në paket. Shikoni, e qet këtu, pastaj me qeto e shtyp, shikoni. Kena me provu tash. Edhe pastaj edhe kjo tjetra është njëjtë me kapsul për kafe tjetër. Pastaj këto shqipen mbrapa këto plastika, e mbushëm kështu me ujë, dhe me thonë full, vendosim edhe këtë kapakun, to i kena butonat që do i prekëm ma vonë, marrëm kafe. Kënë se që shakun bo, vesh e mbyllëm këto, e shtë e vendosëm, kena shti mirë, e ulëm këto, për mes me lëviz kjo, dhe tash është gati na vesh filxhanin këtu me qit edhe me shtyp butonin. E vendosëm që qito. Tash na e prekmi butonin këtu për kafe, këtu do me thonë e kemi kafen edhe e kena kësi kafe të ftohtë, do me thonë atë normal kafja e nxehtë. E prekmi, jena to e po ujin që është to e vlu, ja shikon e shqipët e mia këtë bukuri. Oh my God! Ai krujte, o la la, shikon e shqipët e mia se çka mi ka bo kafe, shikon e çfarë edhe me kajmak. Ta lojna qëtu, hajde ta shohim, shikon e kafja, shikon e shikon e. Po pasha zotin çfarë kafe, o shqipe. Do me thë shqipen që se ju e kërkoni që të kodin tem, kini me marrë direkt pako kuponi me vlerë 100 euro me këtë kodin tem lartë.